Vërmë në kësho, vetëm në lokacionet e Shkupit, ju prezenton dyqanin më të mirë online, për shumë produkte, të antiqme. Ejo, përshëndetje për këtë juve, jena rikëthi sot me një video të sponsorizu me PFBR MK Shop, si që një të e pa e kam vesh ma itën, jena këtu në Istanbul. Po, para se me janë njësë videos, e kini këtu poshtë në Instagramin, hejnë e këshënë se qëfar produkte ka mujnë me ble online shop produkte shumë bira, me shpim shumë golit shumë. E ka sponsorizu këtë video njëra këtu në Istanbul, edhe koncepti i kësaj videos është se kena me provu haje që janë në përruk në Istanbul. Po, street food që është i madhi Nasser Ismaili që e prezenton street food. Or Turkish international foods or maybe everybody. Oh yeah. Okej. Ta që nga të ejtë me gjithë nga isen që ka për, do me thonë për hajët par, kur ta gjenë a keni me par. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along my friend, for it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end, no they don't fade away. So when I'm para se me provu dhe me thëmë këta në rrugë që janë, kena orë të një restoran me hongër më gjesë e si në hongë kur gjo edhe specialitet i Turkisë është më gjesë me mush tavolinën deri sa jo 7-8 pjata në zonë për tavolinë tabau, me tabau tabau, tabau, tabau sa balëgin e kanë kejtë, darë, drejtë, kejtë ishti gjallë zvitre, hajvarindije. Shë që shpo të rujë, këtë shumë. Do me thonë këto, këtë patligjonat nuk hojnë sabalët pa patligjona sa tapetke. A, pa, sa tapetke. Do patligjonat janë sa tapetke, e din këtë sa tapetke. Nejse, të atë vëshmë e sen që shatë përqia jo. Shale të shatë që shreko shumë. Sa të përqia? Jo, dekurimi më përqen, jam pak sikur shikim pikantës dhe do hapa. Më të shkjo është e eme. Kotshita jo. Nejse. Masi që përna këtu kina me dojnë me lip street food. Edhe kina me po se qysh janë, pek janë, qëfar shi i kanë. Kina dojnë tash edhe për restoranit ku kem ullët. Kina ongë një mëngjes, po është puna se nuk kina ongër shumë buk. Pra si që me probu edhe sene tjera. Nëse li pas ka rrësizat, tash do të me shku me këtu. Mi mora pet të restoranit i sizat. Ja morëm sizat, se thash i jaru sizat. I ka sizat guqshive, 377 milion euro. 350 dinar, po. Fëmijat janë... Që shqiptari? Prada. Prada janë, fëmijat kushtojnë dyko 600.000 euro. Përdo. A kurse Alia, sizat, i kushtojnë dyko... I ka morë me 50% lirim, do me thonë, 437 milion euro. Më thoni ku morë me rata, ka... Përdojnë ti rata? 23 dinar mui, edhe ka me pagu 29 vjetë për to. Këtë jo me vlo, ta një jetën e kime pagu. Ta një jetën, ta një jetën. Bile, bile, rata të da fmive tu i kaloj, edhe fmive, fmive, dhe me thonë 3-4 brejza që shtu, pagu i. Ta është hajën e pare, e gjena këtë guatë, e këtu, ka ndzoj pak si dushë. Aleikum selam, teşekkürler. Këto e kanë emrin midje. Kështi kina mi provua dhe kina me po se shfar. Frije, go! Vatë ki detë, vatë një të parë. Abi, ka shtane? Dhe shej, ne tani si ne ka dhe? 1 milion. 1 lirë. 1 milion.
Hangi kanal abi? Hangi kanal? Üsküp kanal. Üsküp kanal. Flatra kanal. Tamam. Harbi Makedonya'dan. Baname doğru. İyi güzel, güzel. Vallahi maşallah. Hadi. Ooo maşallah. Hmm. Demir. Do vou só dar um bom nome. Mas assim. Mas cadê o resto assim? Maurício. Maurício. Mídia. Mídia. Peixe. Tô dando outro guia com especialidade. Limão no tacho. É. Bravo, Ale, bravo. Baraka, baraka. Mor limão. Mor. É que cheque bom é. Ah, tchau, tchau. Não, não, já hot me tabia. Gizão. Já hot me tabia. Good. Më thonë, e fështi përbër piorizit edhe mishit guackës. Dhe hajtë kështu. Hajde, unë të shkëtë në shkëtë në shkëtë. Shonë bolë të në alë. Në të kanë, hajtë. Ale. Ale. Ca kema? Ja dhe fundit. Kaqë të rakët? Ko e fundit? Unë japë notën 9.8. Unë e normal këto nuk jo që ashtë shumë, ama kipa s'ka pas, dhe me thonë, tos, e? Unë e rikot 4-tin ven, 2016 e ku marrë ven për hangë me guaca. Po? Dhe i ku marrë dikur në edhe 38.240. Unë 9.8 jam ashtë. 9.8? Jo. Unë e 9 që. 9 që. 9 që du mi dhonë. Unë jam shtashe, për shkak se këto së të mira janë, ama është më abeti se o pak ishi pak baja. Pak baja. Pak koj, no, valla shumë taze po do. Ja, ja, ja. Taze, ishin më sulm më sulm. 16 metra të parë vend, 4 vend e ku mort japa. Hajde ne provoni edhe 109.8. Lezë. 9.8 Aston Martin. 7 është sarma me kos. Kan sunë ngjë normal. Aston Martin. Ajuina Ale. Ale ajuina. Nëse më kalon ti në shenj mua ne. Ale. Çka do të jap? Ka gjash gjujt me kena? Gjosh Alia Gjoshon, do me thonë pi Gjosh dhe sa kina miro. Kështu, do me thonë, kjo është loja me... Kush u pagu? Kush u pagu? Okej, do me gjujt kush... Shqipi se në kaj gubi flaqa. Po, flaqa. Pi Gjosh dhe sa kina miro. Bab Gjishje më kalon amanet, më ka... Hajde të gjuj, hajde të ba shpejt mësë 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 4 5 6 Alka, shumë i fort këtë lojë, lëshko, pas në pajtujet si mush. Një sigur të rrë. Një, e rogi. 2 e rogi. 3 e rogi. O, ty, e, e, e. Pashka i s'tja rrë, da. Ha, lëshko, edhe me syza plus. Je, paguj, paguj, 20 lira, paguj që ty. Edhe me syza plus, ja të shajta. Shkum 200 dinar së të kur zhohi që. Pande shumë Fiber MK për sponsorizimin e videos. Këto. Bo me babgjysh të shë më kalon. Bo me babgjysh. Moti që këm lujt. Thyke, për shdo sport jam i të parin me, s'ko të gjithin me. Qelos, as njësën e roke. Unë kështu pika e prapa. Ata nëse kona e kush për shenjë, për shigjetrim, për kësi sene, që menon që më kalon, ne të shkruje në komend. Për ndryshë këtu jena në Bebek, apo? Bebek, ose që ishtot qika e në serit Gagak. Gagak. O, që që i po një? Mi disë të kjisë në shko. Pro të bi shqiptarë mi disë Turkijës, Lëç. Jo, ta shkoj shërën e vlek, Lëç shko. Se gjej pas më një kalo. Kaloja, ali të më mire diket histori, farë kaloja se ty histori të parin vend, geografi të parin vend. Për që gjejnë të fundë. Së feshtë të logëve? Të më thonë, atjo kaloja e... Goj, goj, pak të logëve. Veç pak, të haru, e, shë ko. Kore shëm gëtë, kore shëm gëtë. Së patë përgjishë këte. Shumë ma që kuza ma s'ka me. Sot e këna u ditën. Sot e një tërpo pak se e ka njës muteru këtu. Fajt. Edhe kini me thomë se që i ka fajt një një pikë tërë. Me thomë që. Ki është ai humpsi i ditës. I dija vëllë do vene ku ka street food ju qëj kur këna shku ati. Vesh food s'kish. Vesh lule shit shim la. Edhe shtina të shku me një ven one ku jam të thonë edhe ati ka.
tërë. Ama desa shkoj atë që kam u bo tërë. A dhe, kja me gjizun tërë vlogë. Nese, s'ka lidhe, i falet për asy e se... Ali, ban qërkus? I falet për asy e se është shofer dhe atë vëzik. Nese, të është shku taj venë edhe besë që kina me mri më shpejtë se s'pas ka shumë trafik. Pa dhe me pas shumë trafik, alijave të shohët, e merkerin, ndorë dhe janë ismë nga. Që se fuqie e koj njeri? Se kjo si ke transformesi. Bot. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong. Se vi thejnë kumpirë të alë, kumpirë të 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 të? Jo, këto kumpirë të thejnë kumpirë. Anto, patate sësë. Oke, kërë arë të kiveni ku shesin street food. Para nërë dujnë me anisë qëtu me, i thejnë lokma, ama janë sikur, si të dhu. Qështu, ja? Qështu, ja? Kërë me morë, beshte e lili ka më blirë, më sabi. Moje. Po. Shumë me majtë kamerën, shumë i e majtë si kamerës, në rëdin konkurencë e kja lirë. Si ndjeni ju sot? Këtë e kina dhe në serin. Këtë e kina dhe... Qajtë? Fibet shumë. Avla, që këtë ashe? Lokma. Kina mi bëhë dhe me uju krem. Ti moj, ta marrë kusurë. Lokma, lokma. Qërë është? Shti është e momenti ku i nga ti i provuhe. Shti është aj debati, i fejlë. A ti me gocave se ajo adha midje? Notat? Në piktet të shtatë. Ale, si kameraman i parë mere ti. Qenë ka pak kërës ka vë? A më shpijen e mire pak. Okej, unë ja gjallë, shumë amet. Unë e kam qef amelsinë. Unë e duhet për me vërtetu, me marrë dhe i lukë. Unë e... Tejt. Gjallë, shumë e zdu më kërë. Abi. Do ju marrë për? E klerë. Gjell. Unë jap notën 8. Jap notën 8 unë. Lokma. Allah të fokë. Nese, shtim e shka vashtë. Muna me gjithë e fiberi lokma? Po, më rakete këtë. Ama jo, muna me gjithë për tere për lokma. Po. Ma se angërëm këtë mbërshinë? Me gjithë naj pije këtë që bëjnë qesh e mbëllqësi. A, pa. Selamun aleyküm. Aleyküm selam abi. Nasılsınız? Eyvallah. Biz kim? Üsküve selamlar. Aleyküm selam. Ya din flatra selam. Din flatra. Ne var? Ne istiyorsun? Bir şey özel, Türkiye'de özel. Gayet şimdi biz şey yapıyoruz. Ne yapıyorsunuz? Bir deneyim yapıyoruz. Ne gibi? Mesela Türkiye'de sokak yemek ve içecek. Hadi abla ne oldu? Her şey var. Burada... Türkiye'de her şeyi yersin. Tavuk döner bile yersin sokakta. Yani. Ona duet aset şey kız ve lan. Şey var. Sıkma meyvesi var. Elma, portakal, nar. Bir daha şöyle yapacağım. Ben enerji versene. Gidiyor abi. Pardon. Enerji verir misin? Ona ya, ona şey mesela. O zaman iki tane nar olacak. Bir tane de karışık yapabilir misin? Tamam. İki tane nar, bir tane karışık. Tash të me shpegu kje qka i thash, tash nëjnë apim Aqedonis, këna me bo vlog, tash në atu këshirë hajet në Istanbul qka janë, taki me përshëndes shkupin, tash i thash dy mi bo qështu edhe një të përzime, ati i bo dhe me thash. Edhe aj folit i shka ki i tha më të mos qëzonis dhe ta të qoj kryo. Shtë qëto ku mi gjujtë? Ta kete le dhe në figër më këmë, në që kjo i jeti. A, ja. Ma e shkati një patikë? Majtë fshit shiret. Majtë fshit shiret.
A ta nale që të ta shkune cigarën dikush kush doje? Abi, gjubralar? Bitele shkune mja cigare do. Janë goti tash, këna ti morë këto pije. Sfreskuse. Full e ka mush, pse i thash se... Të morësh, kime dollë në televizor. A ma dhe te fiberi koksi për me shtrit. Po, mune me gjithë këtë produkte për me shtrit. Kameramonit, jo. Mirka, ha? Dhe që shumë shtrejt i dhe. Sërëzisht, që mëllë 1, 2, 3 copa i kena marën, për të trija, 500 nëra kena pahujt. Dhe gjithë dishka qeter, hajde, hajde një meni. Okej, kina pijet dhe pijet, së më dukë në esen. Nuk shumë e tartë, notën 7 e gjysë, a me qatë shmim e kësha deni mbuj. Nale, voti! Valla, unë me qatë shmim, e kësha bleni gajme, bravo, përzime, multivitamin. E me edin e kështë piknarë, se vesh me ujat e majtërën. Po, fjalli, unë jam majria, unë sa unë që më pi gjumi, a ma e mirë. E mirë. Hajde, shti kina me morë kumpir, është një specialet. Specialet. Është një specialitet të Turkijës, kompirin e bëjmë me loj loj sejne, kini me e posë që është bërë, dhe që këna ta, opo, po, që ku pasë, ka? Që dhe më tonë, kompir me këtë të sejne. Ale? Po, për që ka me mushë? Për kompir, Aleko, krasavit që ka mirë? Po. Tak, që shtëm? Kondishon? Ma tre sejne më dohet kini. Jo, be kile ca dusha, po, vete, selam alek, mami. Kolej jetë, mbi tane alë bërinë, mbi ishin alë. Ne kadar? 25, tamë bi tane alë. Qa ki të shkotë? E tash Sapporo, është një edhe një kina me mërë. Koka 250 denar një kombër. E tes nga shabijës 5 kile i ki 200 denar. I qinde, ne kuja biliris? Tama. Më thonë ato u bo si pire kjo. Edhe mrejnë e ka shti kashkaval për moment. Edhe ma gani. Ne kuja biliris? I stedimis me kuja biliris. Do më thonë mujna me shti. Pak në deshtije, pak. Bira së punda, mëse? Shumë pak. Bira së, ok. Jete. Turshu bira së? Nësa gjithë më shumë për të jetë se të bërë. Zejtin bira së? E bërë në deshtije dhe sosë. Shu sosë? Sosë kam bira së? Qëjtë? Gjithë ka fukti dhe gjithë më dhe. Shu haqë më? Vejnë. Koj më, në? Pak në qurë, në deshtije. Mantar biraz koj. A, pequrta. E porosin të mëtash, keni me pasë që shdoqët forma. Keni mu abit që të hajnë. Keni mu abit se me shfa stili. Se kjo anë këtë dush me pas stil për me hongër. Atë stilin breshka e ndaluar. Dush me hongër. Që hajtë jenë më usha? Bërë ka. Ka po stazhënë. Kjo është kumpiri. O, sa e ka frunga t'jo që. Kjo kumpiri. A dhe këtu, do me thonë, është bo si pire kjo. Me elementet që ja shtinu. Shumë elementet. Ras mungoj, ras vo. A një herdhe. O, ajde. O, enze. E mi e shumë. Non t'ik dy. Lëtë një edhe ju nota, mu s'ha bitë edhe. Unë edhe me afrë dhe një. Shumë e fa. Specialitet i tuk të shelive. Unë edhe bëlejqe. Për asyje se kashkavallën e kam qepë shumë. Edhe... Qajo sos i barë dhe s'gut kashkavallën. Edhe shumë vika, në me thonë, shije kashkavallën. Me pequr të rapë. Ja, a. Dere, nëjë qësh pequr të rapë. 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 Nëjë qësh pequr të Kalli, kalli. Abe? Hajde më, hajde, hajde më, hajde. Dysh. Dheqe. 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 Që une sap notat mira, si profesor. Kur s'u më dhe dheqe? E Wahabita. Wahabita. Sveshtologi dheqe me dhonë. Nesë, që me thonë?
E për qita dhe ke? Pa. Zdija ato do. Po qito është një farë rita e shil. Ato martu dikosh. Më në thamë kjeve një fatë ma shumë si propozime martesës që e të dota e fejesës garanta kjo. Shkoj, shkoj 2019 në martu njeri. U martu njeri, hajde, hajde për hajde. Dhe në këtë moment game over lëtë shkoj, ka hangër, nuk e di e rifë. Që, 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 Ali e paska e. Ali e ve. Valla, bil Ali e paska e, në pasha. Üç tane Ali. Jo, dija një shëqirin ujt, a gjenë shkup lëtë që e fini ku të doni. Me ble ujt. I bleta një treuja i thash treuja me i pru se ej, lo qko mona, falni që jam të fol turqe po me turqelit shqip sën foli edhe më falni që sën ka me shkuj tekstin po sa të pak jam tja për këthi se shkem të ton uj kina blej mas kombiri që e angrëm më u fresku pak edhe ta shkina me blej waffle edhe e bëj një waffle shumë fort këto kini me pa dhe vet kina orë të waffle ka të shimbi ta me ka këto edhe ta shkina me ndresh një. Kjo është eksperiment i gazibollë. Kam i përzido 700 milion cent. Lua e por që ka bolë vafën e kopi gazibollë. Po. Franca, Bulgaria, gazibollë. Tre ordin vafën e kopi gazibollë. Po. Ome dhe gruja e por që ka bolë kom gazibollë li. Am di simitje ka bolë i porë. Vend simitje që ka stajnë, to së të dhe... I sve druga. I sve drugi, jo. Qere. Artisti jemi, i kupton ben gjyra. O, nër e di. O, shëp këtë dhonda. Ti për mu me kamera, unë i gjosht i në bot jam për kamera. I gjosht ti? Ti prej i pari. Qish bro? Që ti fol, do të. Jo. Ti sa e i pari i jeve? Jo, i gjosht i... Pinjoni. Pinjoni. Hola, Ali Acar, ej. Nese, ta kja mi rren për me ndrejt. Këtë farë vafullin. E, kam e po se qëfar shije ka. Piri që atë e qika edhe me kroçkenja për waffle apo për me esenqet, tash për waffle. Ja vëllë, a është Instagram jo kjo këto? Pa shio! E Fiber me këja kote të njërë edhe për waffle me bo. Fiber, nëse të dinë shumë të lotë, të turbet ati shumë dhe të këshirë shimë, me në shimë që kërë. Po. Edhe unë kam e mënu këtu, Shabia in the club, follow me. A unë e që kam e mënu, e dini? Shëpje dhondri. Shëfke dhondri në klopa, BMW. Excuse me. Bashka? Beja zë danë? Bashka? Bashka? Bashka në parë shokë, gjallë, kam mua, nuk e shumë dhe. Në prej shokë. Mi shkallë. Në prej shpjegu, që ka me qishë sësë? Në qitë e kokosë në... Muz, qilek? Qitë e pak... Qilek olgjak, muz dhe olgjak. Në më mbëllë dhe qitë i pak, në drejqë. Da ti qitë, dhe tonë, da ti të rezervë. Si, shtetë të në këtoj, banona, shtongë. Bashka? Da ti të rezervë. Eda më shirë të në nësë. Shundan goj kukratë. Qështë letëja? Qështë të... Edhe letëja, qak. Ali, me zonë e shakë? Me thashë, më mbel dhe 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 shtë i hëtë anë në. Shëfjet, ma e dhonë, dhe përshma? Akullore me lajti, i të babit via pet, via pet. Ka, ka, prit, prit. Merak me me prish haje, me merak me me prish. Prr, mërna haje, kje sos, mas e... Prr, herme, merme, me shtaj qizem. Unë jam i dytin vend bot që e prish i haje. Dyti, alko! Dyti bot. Shneve pak dyti. Në më thonë ka pos gara në Hollandi, ku une ku marrë ditin për mi prish haje. Oh, sa keqë duka. Ja, ja. Në më thonë kjo është një waffle. Bufle. Bufle. Mo, loqë kam alijena të provoj, pa. Kinezi shqitojnë, muta. Hajde, hajde. Hajde, 小公啊,呼吸我聽啊哦,怕困,當個也是我。祝你。我那個是中國阿信的reklama,是在看到的。Waffle,sausage。Türkiye'de. Shkiro, mere hajë në hikë. Shkiro, mere hajë në hikë. Dede, lo të shko. Seni ma i fort dhe rështi. Ja. A ta pravojnë? A ta ka shqe dhe unë? Ja.
Shqipi video të tjera edhe shifmu. Mihao, sang kong ka, wo wixi wa. Nani boxe?